diskutojmë për nanoteknologjin. Ne kemi diskutuar edhe më herët në studio për rëndësinë që ka dhe është për të ardhur keq se sa pak e njohin dhe përqafojnë bizneset shqiptare këtë shkencë, nëse mund ta quajmë kështu. Ka pasur një aktivitet javën e kaluar të zhvilluar në kryeqytet, ne do ta zgjerojmë akoma më shumë aktualisht. Në fakt që prej 2019 Akademia e Shkencave ka ngritur Institutin e Nanoshkencës në Shqipëri, një institut i cili ka goxha, i njohur ndryshe si NanoAlp, ka goxha shkencëtar nga trojet shqiptfolse, një ndër to është Liridon Berisha, të cilin e kemi në lidhje Skype në momentet që flasim. Dhe do diskutojmë atë pikërisht për aktivitetin që shkencëtarët shqiptar kryen dhe një ndër to është pikërisht zbulimi i sensorëve për ndotjen e ujërave në të lumenjve, të liçeneve. E kemi diskutuar, siç e thash dhe më herët, është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian, por dhe të tjera janë në proces. Apo jo, zoti Liridon? Aktiviteti shkencëtar është mjaft i bujshëm për ato mundësi që kemi. Më thënë, jemi përmes organizimit, përmes në kodë të akademisë shkencëtar të Shqipërisë, kemi arritur të realizojmë mjaft aktivitete, ku kemi grumbulluar shkencëtarë nga gjithë trojet shqiptare që merren me nanoshkencë dhe nanoteknologji, dhe jam realizuar një numër i madh i aktiviteteve që nga themelimi i njësisë NanoAlp. Sa i përket për projektin që filluat diskutoni për monitorimin e ujrave, bëhet fjallë për një projekt i cili u heqet nga profesoresh Majlinda Vasjari në Universitetin e Tiranës. Po? Të cilin e kemi pasur dhe në studi më njerë. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, i cili ka të bëj me zhvillimin e nanosenzorve për detektimin e antibiotikëve, detektimin e pesticideve dhe metaleve të rënda në ujrat në lisenet në Shkodër, Bovil dhe Struk. Zoti Berisha, si mendoni se këta tre sensor do ndikojnë dhe cilat janë pritshmëritë tuaja, si shkencëtar që e njihni mjaft mirë produktin, por kam përshtypjen e njihni mjaft mirë edhe punën që këto tre sensor do të bëjnë? Po me qenë se analiza, monitorimi i vazhdueshëm i këtyre parametrave nuk është i mjaftueshëm nga institucionet dhe gjithmonë kërkohet ndërtimi i senzorëve të tillë i cili mundëson realizimin e këtij monitorimi në vend të ngjarjes. Qëllimi i këtij projekti është do të ndërtojmë këta tre senzor të cilët kanë mundësi të monitorojnë edhe në raste të ndotjeve ose në raste të avarive ose defekteve që mund ndodhen nëpër fabrikat të ndryshme ose në ndotje të ndryshme që mund ndodhen gjatë periudhave të ndryshme përmes monitorimit me këta senzor të cilët mundësojnë detektimin në kohë reale të këtyre pesticideve dhe antibiotikëve ose metaleve të rënda të cilat janë mjaft toksike për jetën ujore, për gjithashtu edhe për zinxhirin ushqimor. Ndërkohë, a kemi të tjera projekte dhe si funksionojnë pikërisht këto nanosensor? Janë njësoj si sensorë që zbulohet diabeti, pra shumë pak e din që është nanoteknologji dhe fishat për identifikimin e diabetit. Shkolla Verore që organizim tani, kishtë të bënte me pikërisht me këto lojët, janë bajtur disa leksione për studentët lidhën me senzorët dhe nanosenzorët të cilët përdorën në kohën e sotme në detektimin e sëmundjeve të ndryshme, gjithashtu themi në influenza dhe diagnostikimin në mjedis, ku kërkohet analiza e toksikëve të ndryshëm të cilët mund ndodhen në mjedis. Këta senzorët punojnë në parimi do të përdorën nanomateriale në detektimin e molekulave të cilat konsiderohen si të rrezikshme për mjedise. Në rrasin konkret do të të projekti SUS Nano. Do të të në përmes përdërimit nanomaterialeve, për shumë përdërimit nanomaterialeve të karbonit, arrien të detektohen pesticidet, antibiotikët dhe metalet e rënda në nivellet shumë kulta të përshëndrimit në
ujrat të cilat sinohet të bëhet matja në vitin e fundit të këtij projekti. Zoti Berisha, ky ishte... Parimi... Po, po, mund vion. Po. Ky ishte dhe prezentimi juaj në shkollën verore të nanoteknologjisë? Apo kishte tjetër prezentim? Prezentimi jonë ishte... Prezentimi im ishte... Kishte bënte me përdorimin e letrave mikrofluidike si hapsir, ose si mjete për ndërtimin e pajisjeve për realizimin analizave kimike, ku përmes përdorimit të tyre letra mikrofluidike, arrit të shkurtohet koha e analizës, dhe gjitha veprimet që bën në laborator, në realizim hapa që bën për realizimin e një analize kimike, janë të inkorporuar mënda një letra mikrofluidike, e cila mundëson në vjetën e mosës, që kemi të ngjashme me testet e COVID-it, me testet e ndryshme, do të testet rapide, testet e shtazanis, dhe që përdorin vetëm një letër, një shirit letër, ku vendoset mostra, dhe për mesaj përdorusi arrin të identifikoj se është pozitiv apo është negativ me testin që dhe e realizat. Përgjësi, vizirata ime ka qenë dhe këtyre pajisjeve, të cilat mendoj se janë mjaft të nevojshme dhe janë mjaft të kohës, duke nisim nga fakti se edhe vetë organizata botërore e shëndetësisë, që nga viti 2006, ka bërë ka zhvilluar një mënyrë praktike do të realizimin të këtyre testeve diagnostikuese, që kanë bënë me identifikimin në kohë reale, besoj që kjo është pa nevoja e këtyre testeve është parë në kohën e pandemisë, sidomos kozatja e këtyre analizave bënë që këto teste të kemë vlerë edhe më të madhe për shkak se rezultatet i marrin aty për aty. Ndërkohë, qeveria e Kosovës ka kushtuar një vëmendje më të thellë se sa ajo shqiptare kërkimit shkencor dhe mbështetjes shkencëtarve? Qoftë se bën një krahasim, disa variante duket se është më mirë, por nuk mund të them se ka ndonjë ndryshim mes mbështetjes qeverisë këtu me qeverinë atje në Tiranë. Por në përgjithësi, këtu në Universitetin e Prishtinës kemi mbështetje nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë përmes granteve për financimin e projekteve shkencore, në padrejt Universitetit të Prishtinës. Gjithashtu kemi edhe grantet e tjera të cilat japin përmes Ministrisë së Arsimit, përmes Universitetit të Prishtinës, për realizimin e projekteve në padrejt Universitetit të Prishtinës, që janë fonde që mund të thamë që nuk janë të mjaftushme për realizimin e projekteve të cilat synojnë, krahasuar me këtë që është me projektin SUS Nano, do të janë fonde shumë më të voga me cilat nuk mund të realizohen, shumë punë cilat dëshirojnë të realizohen, por bashkëpunimit me grupe tjera të nano hakit, arrin të gjithë në situata, ku jemi në situata të vështira të gjithë zhjive, për realizimin e këtyre analizave. Si funksionon në NanoAlb? Dikush përfiton një projekt nga Bashkimi Evropian apo financues të tjerë dhe ju koordinojni në varësi të shteteve? Si funksionon? Jo, këtu të rasti projekte dhe të të momentin që fitohet projekte, fitohet nga tre aplikus të marveshtë që ta mjërë në kodet të projekte, nësa grupe tjera të NanoAlbit të cilat jemi 26 gjithsej në gjitha projekte shqiptare, japëm se cili grupë kontributin në realizimin e ati projekti. Do të mbështesim në aspektin teknik, në aspektin do të mbështetjes të realizimin disa analizave, ose disa gjekjes disa zileve, lidhën me fushat që lidhën me fushat më specifike të antarën të grupeve. Por në përgjësi projekti realizohet nga tre institucionet, që në këtras është Universiteti i Tiranës, me dy institucionet tjera të Bashkimit Evropian. Nërko, Zoti Berisha, në lidhje me dijen ose nevojnë që bizneset kanë në lidhje me nanoteknologjinë, pa tjetër në vendet e zhvilluara, kërkesa dhe bashkëpunimi midis biznesit dhe shkencëtarve është nivele shumë të larta. Por në Shqipëri dhe në Kosovë, si e shikon interesin e bizneseve për të përqafuar këtë teknologji që duhet thënë është e shtrirë në shumë sektorë dhe jep një kontribut të jashtëzakonshëm?
kjo është një stik në vetë për shkak të modelit zhvillimit ekonomik që kemi ne si vende, për gjithësinë si region, për shkak se investimi nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në departament, në krimin e departamentit të kërkimit dhe zhvillimit është shumë i vogël. Thuaj se nuk ekziston fare, ndërsa bizneset e mëdha do të janë kanë investim por që nuk lidhen më shumë me, me teknologjinë. Dësa në Kosovë ka disa biznesit të cilat kanë punojnë në fushën e nanoteknologjisë, por ende nuk kemi arritur të gjenjë një bashkëpunim të tilë që të bëjmë një punë kërtimore për këto institucion, për këto biznese, që të ndërlidhin më shumë biznesin me akademin, që në mënyrë që puna jonë kërtimore të jetë më përdojnëse dhe të shien vetat, më, të jenë më konkrete dhe të përfitojnë edhe biznesin nga kërkimet që realizojnë dhe zhvillimet e produkteve të reja që mund bëhen nga grupet e nanoalve. Po për realizimin e këtyre bashkëpunimeve, ne kemi bajtur takime me industri në Tiranë edhe në Prishtinë, po jemi ende në fillimet e ndërtimit të këtyre bashkëpunimeve dhe në sensibilizimin e bizneseve të cilat në të ardhmen besoj që do të kenë më të për vëmendje. Do të kenë lëvizje të investojnë në biznes në fushën edhe të nanoteknologjisë. Të shpresoj. Diridon, në Shqipëri është perceptimi se nuk ka kërkim shkencëtor dhe nuk ka shkencëtar. Po në Kosovë, kur ju thoni jam shkencëtar, cili është perceptimi? Është në ngjajshëm edhe në Kosovë, por që është e vërteta, do të nuk jepët shumë hapsir mediatike edhe institucioneve të arsimit lartë. Edhe në Kosovë edhe në Shqipëri do të njihen njerëzit me punën që bëhet në institucione, besoj që ka mjaft material që ka të prezentohet si në institucionet në Kosovë, si në Tiranë, ka shumë njerëz të cilët janë të zotë dhe janë kulturë dhe janë si të me renome ndërkombëtare me punën dhe veprat e tyre që bëjnë dhe shumë pak njerëz dinë për ta. Dhe e vërtet është që kjo është percepcioni që në asë në Kosovë, edhe në Shqipëri njëjtë do të nuk ka shkencëtar, por më mendoj që ka, por vetëm duhet t'i jepet hapësirë që të shprehin ato veprat e tyre, të paraqesin veprat e tyre të cilat ata i kanë realizuar gjatë karrierës tyre shkencëtore, kërkimore. Dhe jeni shumë shkencëtarë që janë larguar si nga Kosova, nga Shqipëria dhe po bëjnë karrierë dhe kanë shpikur gjëra jashtë vendit. E vërtet, po tash besoj që jeni ndjeni edhe njësia nano alp që është kryuar, është kryuar nga një personi që nuk ndodhët, nuk ka si në Shqipëri. Po, është kryuar dhe ka të kryuar për gardin dhe besoj që është një shambull shumë i mirë, se si duhet kthehen gjithë të rritë dhe të kontribuojnë në bandën prej Katanikë, besoj që kam shumë mundësi të japin kontribut, por vetëm se duhet kryuar të hapsirë. Pa tjetër. Dhe hapsirë që ata të qenë betën në institucionet brenda Kosovës ose Shqipërisë. Dhe nanoal bi, zoti Berisha, është një start i mirë që në 2019 në deri më sot ka funksionuar në këtë formë, por shumë shpejt do të ketë edhe selinë vetë në kryeqytet, pa do të jetë edhe fizikisht. Do të ketë një godinë. Është një start i mirë nanoal bi për të grumbulluar gjithë shkencëtarët dhe për dhënë kontributin që gjithmonë është jashtëzakonshëm. Unë mendoj që kjo është një hap shumë i mirë dhe shumë do tjetë një kthejse e madhe, sepse do tjetë një pikë ku do të i bashkëpet gjithë shkencëtarët shqiptarë, po jo vetëm shqiptarët, besoj që edhe brenda dhe nga rajoni dhe nga bota do të sjellim shkencëtarët në realizimin e projekteve, sepse i ka munguar edhe Kosovës edhe Shqipërisë do të një qendër e tillë, ku ne të ndihemi më komod dhe të kemi mundësinë e ngritjes një bashkëpunimi me institucione tjera që të jemi në një nivel të ngjashëm. Dhe besoj që hyrja i këtij instituti do të jetë një hap shumë i mirë dhe një mundësi shumë e mirë për realizimin e projekteve ndërkombëtare, si dhe për kthimin e trurit ose dhënien e mundësive do të rinde shqiptarë që ndodhen nëpër Evropë, që të kthehen dhe të kontribuojnë në vendin e tyre. Liridon, a munden shkencëtarët shqiptarë të bëjnë një shpike që të hyjë në përdorim
gjithë industrisë mbar botërore apo të përdoret nga shkencëtarët në universitetet më me emër në botë me këto kapacitete që kanë? Apo është një skenar shumë optimist? Është mundur. Është mundur, por normal që kërkohet shumë investime. Se nuk mjafton do të thotë vetëm të kemi idenë, se ideja poshtë nuk vunë në letrë, dhe po nuk po realizua, ajo është e vetëm mbetit si ëndër. Shumë shkencëtarë edhe nga Kosova, nga Shqipëria, edhe nga Maqedonia, kanë ide dhe kanë potencial që të realizohen, të bëjnë shkitje tila, kohën nga grupet e nanoani, të cilat do vetëm kanë bëjnë shkitje, kanë filluar me procedurat e patentimit, por këtojnë procedurat që duhet djekun, si të thëmë, më shumë nga grupi, se sa nga institucioni. Përshka që endë nuk e kemi një të konsoliduar, një institucion tjil, asë në Kosovë, asë në Shqipëri, do të të cili për kroa, deri në ngritjen e nivelit të zhvillimit produkteve nga shkencëtarët që i bëjnë grupet e tyre orientuese. Dhe, Zoti Berisha, përsa i përket tre sensorëve që u prezentuan në shkollën verore të nanoteknologjisë, cilat evidentojnë tre ndotës në ujra. Në çfarë sektor dhe në çfarë biznesesh mund përdoret për ta bërë bisedën edhe më konkrete, sepse mund të ketë ndonjë të interesuar? E kemi fjallën bizneset të interesuar për ta sensor? Po, mund të jetë interesuar për t'i pasur në shërbim të kompanisë tyre. Po, për shambull, shumë bizneset të cilat ujrat hedurin, do të të cilat i shkarkojnë në ujra natyror, ato duhet përcojnë njësa kritere. Nivelin, për shambull, në qovë se janë që përdorin do atë metalit të rënda, që ndotin ujnë me metalit të rënda, ato mund të monitorojnë ujrat e tyre në dalje për mes këtyre senzorve. Ose fabrikat farmaceutike të cilat përdojnë antibiotik, dhe do të ato kam mundësi të përdoren senzat të tjim në monitorimin antibiotikve në dalje në ujnë do të përdojnë në ujrat natyror. Gjithashtu dhe pesticide, botja e ujrave që përdoren për ujitjen, do të pesticide, dhe do të është një indikator do të i pesticideve që përdojnë ato topa përdojnë për rritin e bimbe. Kjo besoj që kishtë me qenë edhe në aspektin agrobiznesit e lëvërdeshme, edhe në industri farmaceutike, edhe në industri metalurgike, dhe është më gjithë përfshirëse, në qovë se i shohem në këtë aspekt. Por kjo besoj që në të ardhën duhet të bëhet më specifike për përdorim në varësit industrisë. Dhe bizneset të cilën drejtojnë me senzor të ndryshëm, dhe të kemë mundësin të drejtojnë me këto lloj senzorve, për ofrimin e mundësive monitorimet, jo vetëm nga industri, po edhe nga monitorimet nga institucionet e shtetit të cilat monitorojnë ujrat në rrëndët ndryshë. Pra struktura shtetërore. Dhe pikërisht për këtë projekt që njëtë ndryshë si SUS Nano, gazetarja Bler Talata ka përgatitur një speciale goxha të gjatë dhe shtjelluese. Ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe të gjithë argumentat që dhatë pro nanoteknologji dhe si duhet përdorur në Shqipëri, në Kosovë, gjithë trojet, Shqipëfolë. Se falenderit shumë, Liridon.